Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahu jalla wala falendrojmë vetëm për të ndihmë të falë, kërkojmë lavdatat bekimet e Allahut, qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërlozer na po vazhdojmë sonte me leximin e një pjese të mbetur apo nga libri i Ibn Qayyimit rahimullah, ad-dawa ad-dawa, smundja dhe ilaçi. Kemi thënë se esenca e këtij libri është një përgjigje në pyetje, po edhe tematika kryesore e këtij libri është problemi i gjunahut. Sa është gjunahu si problem? Dhe Ibn Qayyim rahimullah në përgjigje pastaj të zgjeruar synon që ta imunizon besimtarin për ta mbajtur veten në kontroll. Nga se njeriu është krijesë e tillë që në esencë e ka problem kontrollën. E ka problem kontrollën. Dhe varësisht nga forcat që dominojnë mbi të, ato dhe e kontrollojnë. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu që njeriu ta ketë veten në kontroll, e ka ndihmuar me natyrshmëri, e ka ndihmuar me arsye të shëndosh, e ka ndihmuar me shpallje, me pejgamber, me begati të vazhdueshme, duke begatuar që, mos me ujosh ka kontrollimi i të tjerëve. Edhe sot në botë, dini, zakonisht është dominimi për kontrollim, kush po kontrollon kuën. Prandaj pjesa më e rrezikshme që njeriu e humb kontrollin është pjesa e gjunahut. Atë që ti fillon njeriu humb kontrollin e tij mbi vetveten e tij, mbi parimet e tij, mbi udhën e tij, e tani ku shtëpia humbja kontrollës nuk dihet tani. Allahu na ruaj. Prandaj Allahu xhalla xhalal në Kur'an kur e ka përshuar njërin të ndëllëzër, pikërisht kur e ka marrë emanetin, edhe ka kërkuar Allahu xhalla për ti që me majtash veten të kontrolluar mbi bazën e këtij emaneti, kësaj përgjegjësie që ka marrë, ja ka përmendur Allahu xhalla që dy probleme i kitë mëdha që ka me të pengu ty në kontroll. Ka me të pengu ty në kontroll. Kjo është, subhanallahu, don paralajmërim shumë shekullor apo. Po aktiv si sa gjithmonë. Çto janë dy problemet njerit kryesore sot apo, dhe gjithmonë. Kur Allahu përmend se njeriu ka marrë emanetin, thot Allahu xhallahu ala për njerin se problem për këtë emanet ka më qenë innahu kana zaluman jahula. Ka më qenë padrejtia edhe ka më qenë ignoranca. Andaj gjatë historisë gjithmonë, domthon njeriu kurse ka konceptuar drejtsinë si duhet, edhe kur s'ka pas një rit mjaftueshëm për atë që i duhet, gjithmonë ka qenë i kontrolluar ka mëkat. Mëni kur njeri e din çka drejtësia si duhet, edhe e din çka duhet me ditë, një rit e kërkuara çka duhet me ditë, gjithmonë e ka marrë veten në kontroll. Domthon është kontrolluar pastaj nga ajo pjesa njerëzore që Allahu xhallahu ala në bazë se pjesë njerëzore ka bëhet privilegjuar. Dhe një nuk është i privilegjuar në bazë të fizikusit të tij, as aspekt material, është në diçka e brendshme të njerëzoria e tij e bën të privilegjuar, e bën njeriu, domethënë, të jetë idenë për të udhëheq krijesat e tjera, të jetë idenë për shfryzu begat e tjera, vetëm në bazën e saj. Në çfarë bazë Allahu xhallahu e ka bën njerin për shembull shfryzues të baktive, me therrti, lopën me hongër, çfarë drejtë ki drejtë kushto dhon këtë drejtë me pretje dikon. Sa do krijesa Allahu xhallahu, ma ka krijuesi. Pse ta ka krijuesi këtu? Për me ngjit barkun tonë nuk na ka mundsuar Allahu xhallahu ala që ta kemi drejtën e për shembull dominimit mbi baktin për shkak të barkut. Jo, po për shkak njerëzorës, pse është i njeri. Ti i njeri ty ta kanë kjavën. E njeri me çka bësh? Bësh me drejtësi edhe me ilm, apo. Çka do bën njeri apo? Edhe njeri gjithmonë gjatë historisë së tij është munduar që këto dy me i majt apo. Se çështo dominohet me drejtësi edhe me dituri. Por pastaj deformimin e konceptit e drejtësisë edhe animi ka informata caktuara dhe primi nga informata caktuara ka qenë gjithmonë pjesë betejë e njerëzve që kanë pejgamber të Allahut gjithmonë që me kthy njerëz në binartë e duhur. Andaj edhe të ndodhur në momentin kur koncepti i drejtësisë cungohet dhe kufizohet dhe mjegullohet, domthonë rrezikohet njeri. Andaj Allahu xhallahu xhelaluhu na ka mësuar në Kur'an çka është drejtësia edhe cila është dija për ty që ajo dija duhet ty.
Në esencë, pastaj vazhdon tutje me dijen tjetër, e cila kontrollohet pastaj dhe menaxhohet si duhet në favorin ton kur është kjo dije prezente. Kjo është koncepti jon që duhet të pas parasysh në menaxhimin e jetës së njeriu dhe arsyeshmërinë e dominimit të tij mbi krijesat e tjera. Dituria dhe drejtësia. Tash sot për shembull flitet shumë për drejtësinë, shumë për drejtësinë. Dhe njerëzit në bazë të një koncepti të caktuar të drejtësisë, ata pastaj edhe mbi çat bazë e dënojnë padrejtësinë, edhe e arsyetojnë dënimin për shkak të rrezikimit të drejtësisë. Nuk këtë arsye rreth atij koncepti të drejtësisë. Jashtë këtij koncepti, për shembull, një drejtësi e caktuar cënohet apo njerëzit nuk mund të paramenojnë për shkak pse që ka shumë propo dënohet ky për çit punë. Për shkak se të ndozë kjo është një hyjme që do të serrohet më vonë poshtë më rëndësi si kuptim, domthonë njerëzit nuk e kanë problem dënimin. Atë ka kur dikush bën diçka, e sheh më njerëz që ngjallën te njerëzit, për shembull, ngjallën tek njerëzit kërkesa, thonë duhet me kthy dënim me varje, me vdekje, se këta njerëz për shembull, ashe. Njëri e sheh që don ka njerë nuk ngopet në garantimin e drejtësisë pa një dënim të merituar për cënuesin e drejtësisë. Do të përmetu pa drejtësinë, njerëzën, për shembull, kjo po lufta pse bëhet? Një popull mbrohet pse pa drejt ka hyrë armiku. Pandaj nuk i dhimbset pastaj me deri në fund me shku me ta. Nuk i dhimbset. Çka ka shkaktuar këtë humbje të dhëmshërisë, karshi, llojit vet, realisht cënimi i drejtësisë. Prandaj njëri si qasje e ka këtë aspekt. Por pastaj çish e koncepton drejtësinë dhe padrejtësinë është për vetë. Prandaj Allahu xhalla xhelalu për me rujt njërin edhe për me balansua dhe për me e udhëzu, Allahu xhalla wala gjithmonë njëri ka përmend fillimisht qëllimet e ardhes në dunjë. Apo që në bazë të qëllimeve të ardhjes apo pastaj përcaktohen edhe konceptet e drejtësisë edhe të diturisë. Qëllimi është ky, andaj në kuadër të këtij qëllimi kuptohet drejtësia, në kuadër të qëllimit kuptohet dituria. Prandaj Allahu xhalla wala ka zbrit libra, ka dërguar pejgamber, ka krijuar njeri, ka thënë begatit shumëta, të gjitha këto për një qëllim të caktuar. Sikur Allahu ka thënë në Kur'an, thotë Ibn Qayyim rahimahullah pastaj vazhdon. Dhe kjo pjesë tash që do të hym te Ibn Qayyim rahimahullah të nëzër, është sikur se kam përmend në dersën e kaluar, është fillimi i ilaçit, shërimit apo. Po fillimi i shërimit nuk është i qartë në fjalim apo. Për atë qëllimisht u përmenda kontrollin, se me që to njëri kontrollohet apo. E kur e vendos kontrollin mbi vetveten, realisht shërohet nga mëkati. E duhet kontroll. E me çka njëri e kontrollon vetveten e tij, nuk e humb kontrollin kashi mëkateve, se nëse humb kontrollin e mësuam çfarë bën, apo këtë dersët e dematën shëmtimi mëkateve, çush ja prish jetën, ja prish menduarit e tij, të folët e tij, ja prish realisht rolin e tij, ja prish zemrën e tij, e kemi marrë. Tash kemi ardhur në pikë që kemi për zemrën e shëndosh. Do të pas zemrën e shëndosh, apo. Kjo zemrë e shëndosh duhet të jetë funksionale. Që më rëndësishme. Don edhe këtë kuptime që ne i marrim duhet të jenë funksionale. Prandaj edhe këtu që do t'i marrim, dikush mund të thonë, po kjo është pjesë e fuqisë së diturisë. Ne kemi thënë se njëri vepron me dy forca, apo forca e dijes dhe forca e bindjes së zbatimit apo. Tash që kemi marrë për shembull, shumica njohuri, jo njohuri. E pse s'janë pjesë e forcës së dijes, po janë pjesë e forcës së zbatimit, s'është pjesë e shërimit, e trajtimit, pse? Për shkak se ashtu nuk vetë më kemi rahimullah për njohurinë, po për funksionimin e njohurisë. Dallon atë. Dallon. Da për me pas iman, për shembull, në kuptim musliman, po çka iman me kon funksional. Nëse muslimani kanë problem funksionalizimin e imanit, jo iman në vend. Ba na kanë luftuar që njerëz me pas iman. Okej, tash njerëz kanë iman, besojnë. Sa është iman tash funksional në raportet me mua me ty, do të më këshir. Sa është iman funksional për shembull që me iman tash në mi pa begatit, me shuzu begatit. Sa është iman funksional me frenu më pi mëkateve? A ka funksionale frenuese që iman jam? Është më rëndësi çka. E tash, çka bën këtë iman funksional? Para hapjon kuptimet, se s'ka të shka, s'ka forca të tjera. Po tash janë me nuancë të funksionalizimit, jo me nuancë të prezantimit. Dallon.
Tash prezantimi u kry, na kena prezantuar. Po tash Ibn Qayyim rahimahullah tregon çysh këto kuptime funksionojnë në favor të fuqizimit tënd për ta kontrolluar vetveten në raport me mëkatet. E që kjo është aq që na duhet. Tash të fillon bagi me kon çështje interesante apo. Në kuptim praktik apo. Andaj Ibn Qayyim rahimahullah funksionimin e komplet tërësisë së njohurive tona, që më rëndësi me kuptu. Komplet, domthon e kthen te qëllimi. Në sa më i fuqishëm qëllimit, a dim se ka ardhur ti, a kupton? Në sa më tepër ne kemi të freskët, të gjallë, aktiv, funksional qëllimin e krijimit, ka me funksionuar edhe njohurit, të cilat realisht janë dhënë për të qëllim. Se njeri është kriju në esencë për me adhuru Allahun te barekuhu teala. Apo, se mas pari ka qenë njeri, pastaj kanë qenë librat, njohurit, a çështu apo? Prandaj njeri është krijuar pa kon librat, pa kon njohurit. Që bie se qëllimi ka qenë para koncepteve, qëllimi i definuar. Pse Allah e ka krijuar njerin apo? Po duke pas parasysh se njeriu nuk ka mundësi vetvetiu me shku ka qëllimi, nga se ky zbehet, dobësohet, mjegullohet, Allahu xhallahu ala ka ndihmuar me kuptim. Prandaj Ibn Qayyim shkon sa bukur ta bën rezumin e kësaj. Fillon me qëllimin e krijimit, qëllimin e këtij që ekziston, kur e ki të qartë si duhet, pastaj njohuri që i ki e i përdor në shfrytëzim të realizimit të qëllimit, konstatohet se janë funksionale. Në këtë njohuri tona që funksionojnë në realizim të qëllimit të krijimit, janë funksionale. Po funksionon njohuria, po funksionon se po e lun rolin e vet që e ka. Çfarë roli ka që? Ka çfarë? Po funksionon domo. Sikur telefoni për shembull, ky ka disa funksione. Nëse që ato funksion nuk i kryin, konstatohet se është i prisht, ka deformim, ka probleme, ka defekte, do të me rregulluar. Dhe njëri që shtopën, ka funksione. Ibn Qayyim rahimahullah tani sjell ajete, ku thot Allahu xhallahu ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Njerëzit i kam kriju veç për adhurim. Kjo është funksioni i adhurimit Allahut te barekuhu teala. Veç duke e adhuruar Allahun xhallahu ala e ki kontrollin mbi vetveten. Nuk arrin me ndërhy forca të tjera kontrolluese. Nga se je i kontrolluar nga forca më e fuqishme, nga ibadeti, besimi në Allahun te barekuhu teala. Nëse ky zbehet, fuqizon forca të tjera. Çështja që funksionon. Për sa fuqizon forca të tjera, ti humb kontrollin. Sa e humb ti kontrollin, shkon ka mëkatet. Ti kontrollon mëkatet më larg apo. Kjo është këtë filozofi apo nëse do të më vëzë. Kjo është. Po çush më fuqizu, çe? Shikoj Allahu xhallahu ala thot, don përmend se ka kryer me qëllim, përmend Allahu xhallahu ala se është mendim i keq për Zotin, është mosnjohje për Allahun, shikoj, mosnjohje për Allahun, nëse ti mendon se Allahu ka krijuar pa qëllim. Thot Allahu xhallahu ala në sura Hijr ayat 85, "Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq." Që tokën dhe çka ka mes tyre kemi krijuar veç për një vërtet madhe, që është adhurimi te Allahu xhallahu ala. Për çfarë ka krijuar Allahu te barekuhu. Ashtu shikoj njëri po shikoj çka thot Allahu xhallahu ala në surën Talak ose çka thot në surën Ra'd që kemi komentuar atje. Në shumë vende, për shembull, e gjen duke lexuar Kur'anin thot Allahu li ta'lamu li ya'lamu, që ta dini, shikoj njohuria. Allahu xhallahu ala i ka bëu këtu që ti me ditë. Ty duan çto njohuria, po folon për njohuri, çto njohuri duan ty. Shikoj Allah thot Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah thot Allahu ta që ka krijuar 7 palë qiell dhe tokë njëjtë. Tash palët e tokës së kjo është tefsir tjetër. Thot yatanazzalu al-amru baynahunna. Në vazhdimsi zbresin çështje nga Allahu xhallahu ala. Shpallja e tij, urnat e tij, dispozitat e tij, begatit e Allahut. Në vazhdimisht tash, shikoj ka kriju qiell, tokën dhe këtë çka ka mes tyre. Këtë që kjo. S'ka më sjell, çka jetë kurrë. Tash këtu thoshti pse? Çto vetëm pse shpejt e bën? Li ta'lamu, që ta dini. Do të thotë njëri që ty duhet me pas. Krejt çka ka për rreth duhet me i shërby çisoj njohuria. Li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Që ti është i bindun se Allahu xhalla xhelaluhu është i gjithfuqishëm, i gjithëpërshtatshëm, qadir, ai ka mundësi gjithçka me bëvën. Tash begati që ti i ki për shembull, edhe mirësi që i ki, situata që ti ka lënë,
njëri që ti merr, këtë që ti merr, a janë në shërbim, a janë në funksion të kësaj njohurie? E më kemi thotë duhet me kon. Se në momentin kur nuk është dominante bindja, se Allahu xhallahu i gjithfuqishëm, apo ti e kontrollon. Ti vetëm Allahu i kontrollon. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, edhe ti je bindur se Allahu xhallahu don ka përfshirë gjithçka me dijen e tij. Prandaj fuqia e Allahut dhe dia Allahu xhallahu ala janë njohurit që ne duam. Njohja Allahu xhallahu ala. Këtë Allahu i ka kriju, edhe njërin Allahu ka kriju që njëri me njoft Allahun te barekutaala. Nëse se një Allahun te barekutaala, do njëri nuk ka njoft kurrë. Nuk i ka marrë njohurit e duhura për ta kontrolluar vetveten dhe për ta merituar pastaj shfrytëzimin e negative të tjera. Gjithashtu Allahu xhallahu ala thot ja'ala Allahu al-Ka'bata البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهادي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. شو كان يتمرر سورة المائدة 97 تطلع پر çapën, تطلع për mujt e shajt. جعل الله الكعبة البيت الحرام. Allahu xhalla wala e ka vendos çapën që aty e ka vendosur. Dikur po tavaf me boj ibadet, jo për tek kësaj është. Për tek kësaj është dikur është çapën, është tavafin çapo ndodh aty. Edhe thot Allahu azza wal qiyaman lin-nas. Çka është qiyaman lin-nas? Domthon qiyaman është ngritje për njerëzit. Domethën civilizimi që duhet njëri mbi të ngrit është i çabës. Çdo civilizim jashtë çabës është rënje, nuk është ngritje. Me ajat Zoti i civilizimit dhe Zoti i krijesave ka thonë qiyaman lin-nas, që to e ngrit civilizimin, po çto ngrit realisht bota syt i ka qel kur ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Din çfarë gjendë ka qenë ndonjëja apo? Edhe realisht veç në hijen e udhëzimit të shpallës njëri e ka gëzuar vetveten. Jashtë udhëzimeve ka qenë i poshtnum, i nënçmuar, ka qenë i rrobnum, ka qenë i gjynzum në forma të ndryshme apo. Pra shikoj Allahu xhallahu e kumboj çapën. Edhe rregullat, zbatimet e mujt e shajt, domthon qiyamen lin-nas. Pastaj thot Allahu azza wal hadi wal qalaid, shikoj. Domthon edhe tjera simbole mbrapa, kurbani që on preje, ke çapun atje. Li ta'lamu anna Allah, që ta dini se Allahu din keq ka qenë tokën. Shikoj çka ka lidhje çabja, tavafi për shembull me dijen e Allahut te barekutaala. Allahu na flet që, domthon, para tash të mos për shembull një test. Na kemi kontakt me çapën bazë ditore. A ki kontakt me çapën bazë ditore po? Kthehesh ka çabja. Oni ki kontakt direkt kur shkon te çabja apo. Tash kontaktet me çapën, qof kuptim virtual, pi largut nuk e sheh, po veç ose qof kuptim fizik që e sheh e prej kapton, kontaktit me çapën duhet me pas një funksion. Duhet pas një funksion. Duhet më shërby një njohuri të caktuar apo. Sikurse për shembull apo mi thon për shembull fëmijët ti po shkon 3 herë në ditje në kurs anglisht. Apo. Edhe njëri veti ku kjo rrugë të zëshe mi thonë apo. Ti çka po shkon kurs? Apo kupton? Domthon ti po shkon kurs për me ditë diçka, që në moment caktuar me ditë me thon përgjigje. Allahu po thot, ju ktheni ka çabja për me ditë se Allahu din gjithçka. Prandaj kthimi ka çabja duhet me qenë ushqim i vazhdueshëm për dijen supreme absolute Allahu te barekutaala, e cila pastaj të edukon ti për funksione të caktuara. Që të jenë forcat kontrolluese, që njëri kontrollojnë. Dija, njohuria për Allahun te barekutaala. Pastaj edhe Allahu xhallahu ala ka përmendur se ka dërguar pejgamber. E gjitha këto njohuri ka si Allahu xhallahu ala për çfarë arsye apo? Domthon thot Allahu xhallahu xhalu laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Këta është e dyta. Në surën Al-Hadid, Allahu në ajet 25 thot, kemi dërgu pejgamber me qartësime të mjaftueshme, me shpallje, dhe u kemi zbrit libra, edhe kemi zbrit peshorën e dijes, e koncept me matë sene, pse liyaquma an-nasu bil qist, që njerëzit të mbajnë të qëndrueshme drejtësinë. Drejtësinë me çka matë? Me shpalljet Allah te barekutaala. Konceptet që marren nga shpallja e xhallahu ala, që ato janë drejta, që ato e kupton kush është njeri. Që atje çështja e drejtë për njerin është tek fjalët e krijuesit. Çështja e drejtë për burrin, për gruan, për fëmijën, për begatit është tek krijuesi. Prandaj Allah shikon, kjo është
Allah qartës për në thotë, domthonjë që këto këtë Allah i ka zbrit për me ditë ju se Allah din gjithçka, për me ditë ju se Allah është i gjithfuqishëm, dhe për me ngritë ju drejtësinë, çdo dyja. Mirë të vëllezër, tash na kur shërbejmë me këto informata, me këto njohuri, apo këto njohuri, a janë në funksion të kësaj që Allah po kërkon për neve? Që këtash i bëkajmi, rajmë tash fillim me pru tese caktuar. Prandaj, Allahu Gjallahu thati më kajmë rëhullah, ka zbrit kejtë për drejtësi edhe ato që i përmenë. Thot, o min adhami l'kist, drejtësia me madhe e mundshme, është e të uhid. Njëshmëria Allahu Gjallahu Allah. Që kjo është, kjo është, përshka, kjo shka në dalë nga dalë, thot, që kjo është me madhja. Të uhidapën. Wa hua ra'asul adli wa qiwamu. Edhe kjo është koka dhe shtylla e çdo drejtësie. Drejtësia e të uhidit. Nëse i garantohet e drejta Allahut te barekuhu teala, garantohet shtylla kryesore e drejtësisë. Pastaj fillojnë tjetër. Nëse kjo s'garantohet, s'ka mundësi me pas drejtësi gjithë përfshirëse të garantuar që ruan dinjitetin e njerëzve. E pamundshme është. Dhe kjo është dëshmuar vërtetë në historinë e njerëzve. Andaj thot wa inna shirka la dhulmun adhim. Prandaj Allahu ka thënë për shirkun se është zullum. Shirku nuk ka zullum. Ku ti bën të zullum me shirk apo? Ku ti bën zullum? Po domthon kur mungon drejtësia, realisht është pa drejtësia. Ai e ka thënë Allahu xhallahu ala edhe dëmtimin e vetvetes i ka thënë zullum, pa drejtësi. Domthon ata që nuk kanë bëu zullum, ulem yelbisu imanun bi dhulmin. Se ka njëllos vetë me çka? Me zullum, me pa drejtësi. E çfarë është pa drejtësia këtu? Me koment të pejgamberit ka thënë shirku. Ka thonë nga se asë e keni ngu fjallën e robit mirë, ka thonë inë në shirke le dhulmun adhim. Se shirkë është zulmi ma i madhafën. Andaj thot Ibn Qayyim rahimullah. Thot tash të nëzër, mbi bazën e qësaj, që kjo koka e të ujid, koka e drejtësisë dhe shtylla e drejtësisë, sërë Ibn Qayyim rahimullah, çdo fjallë mi dhonë parathonje për me kuptu drejt, Ibn Qayyim të arsynon me qitë konstatim të sakt që ka pru me ajete, apo, me konstatim synon të është dy sene. E para, me ndërtu në zemrën tonë dhe qka që duhet, apo, edhe me i dhonë të përgjigje dilemeve të saktuara që historikisht njerëzë ju kanë bo problem për dijen edhe për drejtësinë. Gjithë me në kënë të lashe këto. Dhe si të shambull pasaj në gjatë Ibn Qayyim në këtë drejtim. Thotë, Ibn Qayyim rahimullah, fillimisht, ai që e kupton, një prej dilemave, njeri kur nuk e din qëllimin tamam të krijimit, për shembull, nuk e din çka është tamam drejtësia, nuk e koncepton shirkun zullum Allah, kjo nuk ka rregull që mendon kështu për shembull. Shkon na shohim dikon, nuk ka rregull kjo Allah. Pa drejtësia kjo punë, shqetësosh apo? Po nuk është kësaj lloj reagimi njerëzve për shirkun ato për shembull. Ma relevant. Pse? Pse mungon njohuria për drejtësinë, që ata mungon pastaj edhe reagimi për padrejtësinë. Shumë të qartë. Si të mungon njohuria për drejtësinë e duhur, mungon pastaj edhe reagimi për padrejtësinë e shkaktuar. Kjo rregull çto. Prandaj këtu krijohet një dilemë. Për shembull, se shejtani tenton njërin nga çfarë do aspekti apo me adopsu fuqinë e ndikimit fetar për me arsyetu mëkatimin. Në çdo mëkatim është realisht përdhim epsharak. E çdo epsh synon legitimitet. E legitimitet nuk gjon argument. Ku është legitimiteti? Dilema. Do e ngrit një dilemë të caktuar, apo e sa është ombrell sipas ti e epshiti, i cili prodhon mëkatën në vazhdimsi. Që kjo është njëra. Një prej, për shembull, dilema që shejtani bën te njëri për me kontestu qëndrueshmërinë e fesë, do mia kontestu kanë njohurit se ta ketë çka bëhet veç të kthej, njohuri edhe drejtësi. Për me kontestu njohurit, ja konteston kanë drejtësinë. Fillon kontestimi i drejtësisë. Nëse kontestohet drejtësia, realisht zbehet njohuria për Allahun xhallahu ala. Jo tani nuk është efort shumë që ai din gjithçka, është i gjithfuqishëm. Pe ka ardh nga porta e drejtësisë. Për shembull, nga dilema që ngrihet në për shembull është e çysh njëri për shembull gjithë xhenama
A gjithë kur s'ko me dona? Karnu, Allah, 20 vjetë, 30 vjetë karnu, 50 vjetë karnu, pa kushtimisht, tash kur mësë më përgjenimit? S'kja dyqysh. Këta shejtani don përmes goditjes në këtë pjesë emocionale me kontestu një farë drejtësie, kontestim të brendshëm. Kontestim të brendshëm. Të sot e fuqizon këtë dilemë e bën edhe kontestim të jashtëm, se ka galaj, po fillon me kontestim të brendshëm. Një me kur të qysh gjithë 1 milion gjithë. Sa është diçka pak kjo nuk ka rregull. Të ndërlozë ku gjon vend kontestim i kësaj drejtësie, ku gjon vend? Që atje ku drejtësia nuk është e qartë. Veç. Që atje ku drejtësia është e qartë, apo kë epilog i këtij njeri s'kontestohet. Çka ka bëu? Shirk, po të çaj bien. Domethënë se nëse konceptojmë sa është drejtësinë, pastaj edhe nuk e konceptojmë edhe pastaj dënimin për drejtësinë atë. Sa konceptojmë. Për shembull, një njeri i cili e ka vrarë dikon atë. Sa kohë merr për më vrarë? 20 sekonda. Një shkrepme, bam, shkoj, 20 sekonda. 40 vjetë burë ka punë. O, bëllo, shumë. 20 sekonda burë njëri ka po. Apo? Pse jenë 40 vjetë për 20 sekonda? Apo? Përshka kështë ka vro njëri. Apo? A i bjenë që shëtë? Njëri ka vro Allah. Apo? Se ne kuptojmë se vrasi është padresi shumë e madhe. Andaj, për tu garantu drejtësia duhet dënim meritor, i cili është i përjetshëm, për shembull është 40 vjet, ose është me vdekje, varësisht apo. Po tash që kjo më rëndësi të me kuptuar, se në caktimin e dënimit të vrasit nuk shikohet koha e veprimit. Por kush shikohet? Shikohet pesha e veprimit. Pesha e veprimit. Pra sa ma rëndon ma tepër të na pesha e veprimit, arsyetohet kohëgjatësia e dënimit. A qështu? Kur kushtet, po 20 minuta, 20 gjykasin ndëruar më thon, 5 minuta këtë kon, njëna për la ndodon ne kovron kujim, 5 minuta. A guxon kështu më thon dikush në gjyq, me as avokat guxon me arsyetu për shembull me kozgjatje të krimit, me kontestu për shembull kozgjatjen e dënimit. Ai ka mundësi me kontestu gjykimin me rrethanat e veprimit. Në fakt, në mbrojtje çështër po me kozgjatje, jo, s'mund me kozgjatje. S'mund me kozgjatje. Për shembull, një hajn i cili i duhet 5 orë me vjedh, e diku që i duhet 5 minuta, për shembull, që to dallimet kozgjatje, a kanë pastaj ndikim në vendim? Jo. Bene ky që për 5 minuta ka vjedh me kon dënim më i rrap te ky se ky është më profesional, ka vjedh më shumë se ky për 5 sate sa e ka thënë drynë ngrati për një trafik me thyë. Apo? Pse e pranojmë këtë punë? Për shkak se e konceptojmë veç drejtësinë din këtë nivel. Që ka vrarë njërin, ka lënë fëmijë, tek më po nonë ti të kojt, po ja kisha hap 2 fish për jetshëm apo. Don sa më tepër shton rrethonat e dëmshërisë, të shtohet ty mlefi për veprues. No, ç'është ato? Kjo është e logjikshme. Pra me pati për shembull vrasin e njerit në rrugë. Edhe me pa fëmijët e tima që i kanë me të përën. Qështë duket e vrasë? Këto dorë me se rrethanat pasaj shkon duke e rrit, domthon mlefi për veprën. Rregull të vëzë. Nëse marrën për shirkun që ka bëpën, sa është 20 sekonda, sa u konë gjallë, 60 vjetë, 70, të më thonë, ky me parnu dhe 700 vjetë që aty e shkona, ky në menë se ka pas, se të kish me pas të aj, Allah dhët, وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ, me pa Allah të ta një tru khajri, jo kësh mundësu në moment sa këtu me një thirin, po s'ka të ta korgjët, që ka i ka i shorë për të nanë, e kam shvel vetë në i të nanë, i pak kontrolum, s'ka kontrola e bëdhja, s'unë shumë. Të nëzë njëri që për shambull nuk ka fare kontrol mbi dorën e ti, s'ka kontrol, nuk ka, a mund të me majë që telefon, s'purit në Allah, po majë bëbuve një 2 sekonda, po s'mojë Allah heqë, s'kam kontrol, s'ka. Një që s'ka fare kontrol, i dominum tërsisht nga dilemat, nga epshi, s'manë, kësë sot të gjallë, njepe 1000 vjetë, 2000 vjetë, apo,
Allahu xhallahu ala e din më së miri nga brendia e tij se a ka ndonjë shkëndi shpresë për kthim të kontrollit s'ka. Kështu që çështja e gjilët është çështje kohe veç, a komedik 70, a 80, a 100, s'ka rëndësi. Ky realisht është i destinuar përjetësisht me kohën e këtë krim. Prandaj është përjetësisht në dënim. Ku e kuptojmë na fuqinë e këtij krimi? Te fuqia e kuptimit të drejtësisë, për shkak se tauhidi është çështja më e madhe. E të ndërlozë për me e tash drejtësia edhe njohuria. Nëse funksionon që është duhet. Nëse funksionon që është duhet. Se Allah xhallahu ala domthon ka zbrit ajete, ka zbrit peshore që të pajisim me njohuri të caktuara dhe gjithashtu të garantojmë drejtësinë që Allah e ka kërkuar në raport me Allahun, pastaj në raport me krijesë drejt e lulja e drejt e milingona në tokë. Këtë të përfshin në konceptin e shpalljes për drejtësinë. Nëse këto dyja janë funksionale, çka ndodh, çfarë produkti, çfarë efekti prodhohet në zemër që garanton kontrollin? A tham që do të thonë për funksionim. Apo njohuria e kuptum, drejtësia e kuptum. Nëse këto dyja janë funksionale, çfarë efekti prodhohet në zemër? Efektin e madhërimit të Allahut te barekutaala. Ibn Qayyim rahimahullah krejnë vijem me 10 rafaqe për mes e krejt problemet historik. Njerëzimit ka qenë se njerëzit nuk e kanë madhnuar Allahun sa duhet. Ose nuk e kanë njoft, ose kanë bërë padrejtësi ndaj Allahut te barekutaala. Nga çdo dy s'ka madhnim. Madje edhe që ka bërë shirk, është që ja ka huq madhnim. Ibn Qayyim pastaj thotë, e shpjegon më detajisht, duke treguar se madhrimin ndaj Allahut te barekutaala, që Allahu të jetë më i madh, më i rëndësishëm në jetën e njerit, apo nga se veç çështë kontrollohesh atë. Veç me Allahu Akbar kontrollohesh atë. Veç me çto? S'ka të tërë atë. Që të mund. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, shejtani, kuptimi se thotë Ibn Qayyim rahimahullah, se shejtani ka ndënuar gjatë historisë, ose me e zbraz, shikoni vëllazër, ose me zbraz zemrën nga madhnimi, për ta lehtësuar zbrazën nga besimi, ose nuk ka pas mundësi me zbraz nga madhnimi, e ka deformuar madhnimin atë. E kur deformohet madhnimi, domthon çan shirk. Shirku është deformimi i madhnimit apo. Ndërsa ateizmi është zbrazja e madhnimit apo. Që të janë dy probleme kryesore. Ja s'ka besu hiç, ja ka besu mbrapsht. Ç'ka është apo? Komplet që ka qenë në devimin e njerëzve. Prandaj thotë Ibn Qayyim rahimahullah, shirku, mushriku, domthon mushriku është në atë kuptimin më i arsyetuar se ateisti. Amthon, më është se ateisti ka di çfarë force duhet me zbraz zam, hiç mos me pas besim. Problemi Allah. A çfarë dilema të parë duhet me fik në tëshmërinë, e arsyen, argumentet. Problemi është dinamik apo me kon ateist. Prandaj dyshohet a ka ateist sinqert as ka në esencë, s'ka mundësi me kon. Mushriku për shembull, shirku, a çfarë thotë? Unë me Allahun në një dytë, ai shejtani ka lutur lën keq. Atë kjo kone liauk të varr çertë. Ne i them këtij ky lut apo, se unë drejt me Allahun. Pa e shikoj për të domon shejtani kur lumë njerëz bën çfarë ka. Kur shikon nga perspektiva e pa ndikimin nga shejtani. Se sa ne të ndikuar nuk mund me po me ç'është duhet. Për shkakun këto mund të bëjnë dobi ansore, fusnot apo. Arabët në raport me vajzat, çfarë qëllimi kanë pas? Dieta, i kanë vrosur për zgjalli. Pse? Si kanë dashur? I kanë dashur. Kanë dashur. Kanë pas dilemë. Kanë pas mungesë të njohurisë e cila ka sjell padrejsinë apo. Ose padrejësia ka zbej njohuritë. Mirë. Vajzat e tyne i kanë vrosur për zgjalli apo. Vajzat i kanë vrosur për zgjalli. Ndërsa idhujt i kanë pas femna apo. Idhujt e moshëve këtë femna në kon. A dini? Domthon këtë emët e femnave i kanë. Se ata kanë thonë se me lajket janë bijat e Allahut. Allahu bën bija, në adorim. A bijën që ta ka folë ty, nuk e dënë. Shikoj këtë kontradikt, se kuptoni që është në njërë në kontradiktat vazhdueshme. Edhe që ta për shembull ka pas idhulli kryesor i Kurajshit ka pas
Uzza. Uzza është për Aziz. Emri Allahut El Aziz e kanë bo Uzza. Emri Allahut El Mennan e kanë bo Menat. Emri Allahut El Lat, El Ilah, Allah. Këti kanë bo. Ma këti me ta mërbuta në fund, me ta të femrora. Këti në femna. Bile kër e ka Aliu radiallahu ta'ala kër ka shku me rëzu Latin, mas Latit ka qenë sirbaze, do mënë që Aliu e ka vrato. E ka vratë sirbazën që ka qëndru mas Latit që ka prodhu vazhdimisht, do mënë, efektin e ndikimit tek njerëzit për shirka. Gra kanë qenë. Gratë i kanë adhuru, e vazit i kanë vëros për së gjallë. Shka shëton që e ka lutë lojnë. Kësë dvynë se të bënë hora. A për adhurim, edhe sot shumë kanë negativa. Këtu s'ka kur farë respeti për unë. E ka gruja me një aspekt adhuruot në kuptim ideologik. Se kuptan një këtë paparazi. Këtë paparazi ka shi femnës mas pari. Më sasim ka shi edhe njëriut në përresirën. Ndaj, Ibn Qayyim rahimahullah thotë që esenca e meselit është mungesa e madhnimit të Allah xhallahu ala, i cili pastaj domosht ka pas forma të ndryshme të mungesës, ose të zbrazjes totale, ose të deformimit. Pastaj këtu Ibn Qayyim rahimahullah për me kallzu tash çu ka funksion se ka shumë detale, ka shumë shpjegime, veç kjo pjesë më shumë në kuptim të vitit, po vetë po më kanë në kuptimet asaj që thotë se shumë po më duhet mi ka përsëritur se ne po s'kam çara. Ibn Qayyim rahimahullah tash me këtë tregon se do mushriku e ka pas këtë dilemë. Edhe për këtë arsye Allahu ka thënë inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah nuk e fal shirkun. Nuk e fal, është padësia më e madhe. Ndërsa fal pasoj atë çka Allahu dëron. Pastaj kalani Ibn Qayyim rahimahullah tash me fol për shirkun e vogël, shirkun e madh, e kështu me radhë pa tregu se domthon sa detajet i ka ky shirk, sa problemet i sjell ky shirk, sa manifestimet i ka në jetë, apo që njeri e ka problem të gjitha këtu me i trajtu me dozën e mjaftueshme të reagimit, ku funksionon tauhidi që duhet karshi këtij shirku. Përmend pastaj domethënë forma të ndryshme të mungesës së madhnimit të Allahut te barekutaala. Edhe atëherë kur e ka më për madhnim. Për shembull, Allahu te barekutaala ka zbrit libra, ka dërguar pejgamber për çfarë arsye? Që të largohen ndërmjetësimet. Dhe madhnimi më i madh i Allahut te barekutaala bëhet në dua. Apo kur ti e madhon Allahun xhallahu ala nga se çatërë në dua realisht duken më së qarti pozicionet e të varfrit edhe të pasnit. Doja i shpërfaqet në kullushme. Dhe që kur je në namaz për shembull njëri nuk mundet të bash shumë këtë me përjetu. Se namazi është obligim që njëri e kryen. E për me qenë namazi kërkesë është niveli i avancuar i namazit apo. Nuk është namazi kërkesë, namaz nuk fali për të kërku, po na falim për të zbatu. Kjo është niveli i parë i zbatimit apo. Kur namazi kalon në kërkesë që me te pastaj përmbushim kërkesë jetësore, kjo është diçka tjetër pastaj. Kjo është nivel më i lartë. A doja është tamam kërkesë me iniciativën tonë. Ti vet Allahun e lup se ki kërkesa. Andaj pozicion është tamam i varfër dhe i pasur. Në këtë komunikim Allahu xhallahu ala e ka konsideru, nga mënyrat më të shëmtuara të komunikimit me Allahun te bareka te bëhet me ndërmjetim. Apo Zoti për sa ka thënë pejgamber se populli kanë pas, Kurajsh kanë pas tauhid. Kanë pas tauhid Kurajsh. E kanë pas. Po kanë pas me ndërmjetësime. Allahu xhallahu nuk duhet të ndërmjetësime. Se është nënçmim për Allahun xhallahu, nuk është madhnim i Allahut te bareka kur domthon ai të jap mundsinë e komunikimit pa ndërmjetësim. E ti nuk i beson këtij privilegji, do me vendos ndërmjetësim. Si për shembull të nëzër, dikush, tash me thonë, një për djetarë, thot që kjo punë është qështopë. Tash ti, nga respekti, apo për shembull, për ta, detyron për shembull ndërmjetësues tjerë, me shku me bind me rishiku se
a është në rregull çka ka thonë, atë për shemb. Ka një për shemb vinë njerëzit, edhe nga përvojat i kemi të shumta që ndoshta edhe mundi ballafaqim me to apo. Njëri ka bëjë gjinohë. Do më pendu po të vallahi a ma falë Allah, mu ka ndonë për në dy sera, a ma falë, vallahi ta falë. Ma falë po s'di valla. I kom thonë, tash, cili du me lutë këtë rëllë? Me thonë s'di valla. Unë ati. Logikisht i bjenë, unë e me thonë. No, ti dush ma me thonë që, po bre ma falë, hoj, që me lutë ma falë, ti dush me lutë për falje, e unë duhet me zvarit faljen. Apo, për shkak se nuk me garantu falje, a që kjo pozicioni normal, apëtë. Ndërso, unë e po të thëmë ta falë, po të garantaj, ati që është në dobin tonë e falja po kontestan. Me çfarë logjike Allah? Ka që sa i thot, po unë për respektit. Ky është respekti, po më çmend mua. Se momentin kur ti mendon se unë mendoj garantoj me fen teme, për fen tonë ti më kanë çmë mua Allah. Apo vëllai. Momentin kur unë do përgjigje fetare për këtë punë, ç'është sot është apo? Unë realisht e shtit dorëzon fen teme tek Allah për këtë punë apo. Tash kur vjen këtu dhe ma konteston këtë çështje, në kuptim të asaj që po nuk po di çka hapën. Po veç e kam për respekt, kjo është respekt. Këni këndërim. Ti nështë po dëmë, po s'po dëmë në ruapën. Apo kuptan? Edhe këtu vjen tek Allahu xhallahu ala. Allahu po më është më i madhi. Po unë për vetë jam shumë gjuna qarë që direkt me komuniku me të të gjyrë. Jo. Të njerë që shtu apën. Të Allahu sa kështu apën. Ma dhe shiko që shetani fillon me zbe. Apo, pse i bënkajmi e përmen kejto. Veç sabër diri në fund, kena me kuptu krejt hartën pse i bënkajmi rama kejt këtë ma bete ka u për të vitin këto apën. Tek çështja e temës së gjunave. Kejt kena me kuptu që apën. Prandaj vjen e lunë të puna e shirkut apo. Vjen të puna e sifateve të Allahut. Allahu xhallahu ala na ka informuar kush është Allahu te barekuta. Po më njoft Allahu xhallahu ala. Më njoft Allahun ka punon emra cilësitë apo. Vjen dikush për shembull edhe iman emrat e Allahut azza xhall. Sikur të ka pasur nga grupacionet. Mohon cilësitë e Allahu xhallahu ala apo. Mirë, Allahu po thot unë më çështot. Ti po mos thuaj se Allahu tani përjasot me krijesat. Po është në nënçmim të veç çështë më në nënçmim. Kjo është madhnim tani. Unë e kuptoj tendencën, po unë të arsyetoj. Po nuk mandohet Allahu te barekuhu teala apo nga perspektiva jote. Nëse ai ka thonë, ja pranoj Allah që thot, edhe se kam të lash në përgjithësimit nga se heq në ato binas që më thon. Madhnimi jam ndaj Allahut te barekuhu teala më pengon mua që edhe mendja më shku mos është si njëri apo. Kur tjetër është si njëri, do atë pengesën që do të më kon aktive ti e pas ke hek, se çu po shkëmbani aty për këto. Se nëse nuk është dorë shkuti më në heq të përgjithësimit. Nëse Allahu ka thonë se jam çështë, apo kuptani, don madhnimi çu ta rregullon udhtimin apo. Mungesa e madhnimit, në emën të madhnimit sill deformimin apo. A dhe më ka ime për kontrolla. Këtu një tani fillojmë për shembull, thot flet për xehmite, flet për shiat për shembull këtu. I më ka ime rëndë. Thot për shembull, thot çysh e ka madhnu Allahun dikush i cili beson se një mret në tokë, në emën të Allahut e ndërton perandorinë e tij, apo e ndërton pushtetin e tij, në emën të Allahut, apo me shok për atë tradhtar, që ata tradhtar bën pastaj, apo ma dashnit e tij, e familja e tij persekutohet, e mreti shkon e ai që ka liu mretin sfrul. Çfarë koncepti është për mretin këtu? Sa funksionon kjo kështu vëllai? Ata që thonë për elibeteve. Po mirë, Allahu xhalla xhelalu që ai i ka bu Ebu Bekri pa drejt elibeteve. E Allahu Ebu Bekri çka ka bu kur ka bu ai zullum kështu apo? S'mund të thonë, nuk ka mundësi të thënë historikisht asnjë padrejsi s'ka mbijetuar. Pa u demasku. E pamundshëm është. Shikoni që kanë qenë një kohë këtu për shembull do për shembull pretendime, po hina këtu për drejtësi, këtë punë bëna për këtë punë apo. S'ka shkruajtë, u demasku, po që s'është drejtësia, s'është drejtat njerit as kurrë, u kuptoj që është për çka. U demasku. Historikisht ashtu kam. Historikisht. Pastaj nuk ka mundësi për shembull shumica e ummetit të përzgjedhur, të pejgamberit të përzgjedhur, me pas Ebu Bekrin njërin më dashur i cili në esencë është bën më i dashur duke shtyp Fatimën. Zoti jam, që unë njerëz bën kështu. Dhe madhnimi jam dhe Allah më pengon më nukshët, s'ban kështu Allah dhe. A në sot një madhnimi me kohë të pasaj punë të qërru.
Kur s'ka madhim tani gjithkund një dëshim, po ai ka mundësi, Allah, do punë të më kryen madhim. Sa shkë punë bën as bën. Është një Allah që i kryen të punë. A dhe u kom përmend një shembull që mu shumë ka kryer punë jetën tëmë, sinqerisht, që e kam përfituar nga Sheikh Albani rahimahullahu me ne ku kemi qenë me ta. Edhe njëri prej pranishme aty sa më rëndësi, edhe pse sillet ishte tepër pa edukat me Sheikhin, edhe tepër po Sheikhi ishte shumë i matër, Zoti më mëshiroft. Tash për më të vëzhgë, ai tash për më tregu, tash kuptoj tash japton. Ku është respekti edhe ku është mendimi apo. Por më ka thënë që jeta jote këtë kon hoqë është jeta. Ja, dhe më do punë që para kupton. Ju po thuni. E nuk thotë se ju po thoni, kjo është konsenzusi i Ahlussunnet apo. Që sahabët janë të drejtë. Sahabët nuk i nënshtrohen kriteret e verifikimit apo. Tabiin këtë tani po. Hasan al-Basri u Said ibn Musayyib duhet më zgjuar. S'ka kërkosh. Sahabët nuk verifikuan pse janë mbi ligjin. Jo, po për shkak se Allah i ka verifikuar. Ai ka thonë radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah është i kënaqur me ta. Edhe s'ka më verifikuar ti ku ka verifikuar Allahu. Apo. E u kripuna. Prandaj nëse për shembull Ebu Hurera, i cili ka pranuar Islamin në Khajber. Khajber viti domon i 7-8 hijri apo e ka pranuar Islamin. 6-7 hijri para çlimit të Mekës. Apo e ka pranuar Islamin. A din Ebu Hurera çka ka ndodhur në Mekë? Nuk din sukonaj, aso është i Mekës hiç, aso kom musliman. Kur përmend Ebu Hurera ndonjë rast në Mekë, a du më thonë, ku e kënë këtë se ne edhe i këpët është, jo besi vetët, Ibn Abbasja, a vetët që ka bëva kënë Mekë? Jo, për i vogulli ku në s'ka lidhje, nga se pikute që e kanë ngu, kejtë janë dhe verikum, në regu, e kur fillon në verifikimi, pej sahabëve tutje, ma sahabëve, tabend, mëre Hasan al-Basri u rritë në shpitë Ummi Salamës. Hasan al-Basri është rritë në shtëpinë e Ummi Salamës. Ajnë hadith nuk është fort i fort. Hasan al-Basriu, për shembull, Hasan al-Basriu nuk ka shumë i fort hadith. Ka problem, që nuk është akuzë për te, larg asaj. Po për arsye të tjera i ka do të lashën hadith ato. Për shembull që ulemat nuk e kanë marrë gjithmonë çdo transmetim me Hasan al-Basriu. Por më na. Për shembull, Hafs, leximi Hafsit, na që lexojmë. Hafs ibn Abi Najud. Kur'anin e lexojmë për ti. Çush është lexuar, që kjo këtë e kanë për Hafs. Në Kur'an imam në hadith sukon shumë. A kupton? As kur si ka shpëtuar verifikim këtë me imam, me taben, me këtë i kanë jep. Sahabët jo. Ai tar dilema aty jep. Dilema e ignorantit të padrejtë. Që është ignorant i padrejtë. Thotë ju po thoni që sahabët janë të drejtë, nuk verifikojnë. E çka nëse një munafik në Medinë, për shembull Abdullah ibn Seluli, e dikush, e ka nisë një hadith me rajt. Për shembull, ju se verifikoni atë. Ku e dini që është munafik apo? E tash shikoni përgjigjen e imamit apo njerëz që si të prek dukatat false apo. Den mirë, ai si të prek ja, çu është bë false, original e komplet. Ai a ka sa prekis sa është original. Sheikh Albani ka qenë nga dietarë të tilla, si e ka prek 60 vjet mi sened, i ka njoftë transmetuar më mirë se njerëz të shpizvet ose një. Nuk ka lehtë kjo punë valla. Kjo normal, çdo njerëz që mirret me këtë punë, ne din këto sana. Edhe po në shkencë na dihet kjo shpjegohet shumë kollaj. Sahih. Shumë kollaj ulemat e kanë qartësuar këtë punë, pse munafikat nuk kanë sened apo. Ka shpjegime logjikshme, të arsyetuar, të argumentuar pa problem. Po spahim në tonë. Allahu ka thonë inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allahu ka thonë na kemi zbrit këtë libër, na kanë mbrojt. Allahu ka mbrojt. Mirë. Allahu gjithashtu ka garantuar se ka mbrojt me bardhësit e tij. Normal. Ai ka verifikuar sahabët, edhe ai na ka thonë mos i verifikoni mas me emopën. Apo. Tash Zoti që ne besojnë ta është shumë më i gjithdijshëm se një munafik Medine që ka mundësi me u përvidh për te mësimeve të Allahut te bareke ve teala, edhe garancën Allahut për utjet fesë me kontestu me dinakrin e tij. Pa mund shmërtëm. Pse Zoti besojmë ta. Allahu xhallahu. Nëse që kjo bjen, shumë shpjegime pas rënon.
duhet shumë shpjegime funksionimi në bazën e mallnimit Allahu. Normal, se na kemi të shpjegime të prekshme argumente, po veç megjithatë Allahu. Nuk mund më shkput nga shpjegimi, për shembull, i caktuar mallnimin te Allahu te barekutaala. Prandaj çu është e mundshme që një familje që Allah e ka përzgjedh, apo që e familje historikisht më persekutu, kursit mos më qel, apo me konë shtypme, e ata që kanë bërë till me konë njerëz më dashur të umetit më dashur të pejgamberit më dashur. Kjo mas pari historikisht, juridikisht nuk qëndron se ka argumente që rëndën. Po, e dyta, madhresht, nëse guxoj të them kështu të gjë, me mandim te Allah te barekutaala funksionon Allah. Zoti jam se rank të mendova. A kupton? Pra këta kanë deviju për shkak se të kishin pas në mandim te Allah te barekutaala këtë dilema si ka shkuar në bleq. Ja, më çfarë? S'mund të ndodhë kjo. Po mund smart. S'ka mundsi Allah. Nuk ka mundsi njëri më i afërt pejgamberit alayhis salam, a thot po aq filan kryetari, filan dilin e drogës, tankon për kish pa pas atë shpionin gat. Po ai ka me tjetër kan. Atë e ka kontrolluar dikush tjetër. Çaj që e ka kontrolluar, ka thënë një për një. Fuqi kontrollon. Kush e ka thënë pejgamberin sa sa. Çka mundsi që njërin më dashur apo të afërt pejgamberit se Allahu xhallahu ala me lumë kon, fatkeqësisht sikur thotë një mashtrues. A ka mundsi? Po s'është e mundshme. Se unë kur lexoj Kur'an, li ta'lemu, që ta dini, një pjesë që duhet me ditën është nuk lën Allah që mendon. Apo? Kjo është funksionimi i dijes, apo çu funksionon? Mi sëron do punë, mi largon do bariera, mi jap kontroll. Ç'kjo është me funksionu dija atë? Ç'kjo është me funksionu drejtësia atë? Drejtësia funksionon kur ti e kupton pse është i dhujtari ose pabesimtari përjetësisht në xhenem. Ti e kupton se funksionon për shkak të lidhjeve që ti ke me këtë çështje. Pastaj Ibn Qayyim rahimullah don kalon në shembuj të shumt për treguar domthon për shirkun në sejdë, në varreza, në forma të shumta që manifestohet, dilemat e hinë në argumentime, pastaj në sërimi juridike e tjera, sikur sa ai që din me e kompletu sërimin nga shumë anë. Nga se padyshim për me e ndërtu të ndërtuar këtë kuptim të drejtësisë dhe të njohurive që përdhan madhërimin Allahu te barekutaala për kontrollin e njeriut, duhet një qos ka shumë aspekt, duhet shumë trajtime, padyshim, me shembuj, me argumente, por në disa prej tyre përmend sa për me, domthonë me seru për çka Ibn Qayyim rahimullah flet në këtë pjesë të librit. Pastaj përmend domthonë që Allahu xhallahu ala ka përcaktuar edhe preventiva për me e rujt tauhidin, që ka edhe ty nuk i shati për shembull shumë këto nuk i sheh shumë të arsyeshme apo. Po nëse i shikon nga perspektiva e drejtësisë së kërkuar, shumë është e madhe. Për shembull njerëz se kuptojnë e pse s'bën me bë dikon. Çka ku gale, po sha djalin vëlla. Po, ndaras nga drejtësia që po synojmë, çka kurrë, bile për kundazi. Pse e du po bëj apo? Pse s'bën bën ballë, po s'bën vëlla, se nuk është e drejtë. Apo nuk është e drejtë. E drejtë është që kur të bën bet të bësh më të madhen. E për ty që veç është Allah i pa konkurencë, apo? Që atëherë kupton ti. E çka ku gale me thon për shembull, mos më pakon filoni edhe Allahu për shembull se më po ka problem Allah. Ne shumë prej telasheve, të shprehjeve të pahishme, shumë njerëz nuk i konceptojnë me shëmtimin e kërkuar për shkak se konceptojnë drejtsinë e kërkuar. Kthehen në rrafshin tonë për shembull. Kthehen në rrafshin tonë. Për shembull nëse veç me kthy në rrafshin me fëmijën tënd. Ti ai që këti ke dhon, fëmijët me pas shkolla, apo mundin djersa, lodhe këti ka po. Ndërsa një herë në vjet, kur e ka kryer shkollën Këshia, për shembull e ka blerë një çantë. Kushtim e tha. Tash fëmia u rritu bon doktor shkencën tonë dhe thot për shembull baba dhe Këshia më kanë shkolluar. Ai baba që kshin atë televizorat thonë. Çfarë thot ajo? Ç'i duket atë? Baba dhe Këshia më kanë shkolluar. Ç'i duket ti baba sa javën? A plas mi mrana. Baba sa ka. Çfarë thot? Çka thot baba sa ka zullëmash? Një çanta ka blerë në vjet apo në tan vitin. Apo mësh, për shembull kushtimisht. A duket atë? Pse? Po çka thash? Unë thash baba edhe Këshia, unë thash a din baba edhe.
I duket të merr i dynjes. E më thon Allahu edhe filoni. Çu duket kjo? Nuk duket të merr nga se nuk e preton si padrejti të madhe, për shkak se kupton drejtsinë që duhet. Andaj më ka vërejmë do me ngrit këtë çështje në drejtësisë maksimumin e mundshëm, se s'ka temë më të madhe, që nga ja pastaj mi vëllon ndërtimi i përcaktimit të gjërave dhe i kontrollimit dhe i funksionimit të tyre. Apo ne të nota për shembull, tauhidi është qelsi. Tauhidi është krejt apo. Nëse tauhidi është i qartësuar me madhrimin e duhur, me kuptimin e duhur, i menaxhon pastaj edhe punën tjetër. Prandaj më ka rahimullah përmend çështje të ndryshme të kësaj që ka të bëjë me shirkun në shprehje, në veprime, me shembuj të shumt. Pastaj thotë apo shirku i qëllimit dhe synimit, thotë to kjo është deti pa brigje apo don sa lloje të shumta të panumërta apo të problemeve me shirkun në qëllime, në kërkesa, don që realisht njërin e dobësojnë besim dhe ja humbin kontrollin këtu më radh, thotë ka këto shumë. Atëherë thot Ibn Qayyim rahimullah, thot nëse këtë e ke kuptuar, shikoj, këtë ka të mirë se ta bën shpjegim, thot nëse këtë e ke kuptuar, kalojmë në dytën. Se ke kuptuar ta, s'mund më dalë ti. Thot Ibn Qayyim rahimullah, nëse ke kuptuar keq ato, çka ke kuptuar keq? Njohurit, drejtsinë, madhrimin ndaj Allahut te barekutaala. Sa ai s'është, apo thot e kupton, thot Ibn Qayyim rahimullah, idha arafta hadhihi al-muqaddima. Nëse kupton këtë parathonje, sa faqe i ka apo thot in fataha laka babu al-jawabi an as-su'al al-madhkur. Ta hapa ty dera e përgjigjes në pyetjen. Atje opton thot se Ibn Qayyim rahimahullah thot haqiqatu shirk, problemi i shirkut. Ibn Qayyim rahimahullah po jep për çfarë arsye? Për një njeri që s'ka fuqi me e kontrollu vetveten në e përcaktuar apo flet për këtë. A çfarë problemi apo? E nis për çtuit apo? Çtu ka filluar defekti i Tiranës apo? Ti çtu do të më kujmë dhe sa apo? Çtu të ki problem. Çtu ki problem apo? Mungesë të madhnimit të Allahut te barekutaala, i cili pastaj thotë më kanë se këtë kupton ti, tapet një derë madhe kuptimit ç'është është. Se esenca e problemit është rivalizimi i njerit me krijuesin apo. Do vesh pse si ke dashur duhet apo problemi apo. Ç'ka kjo? Se Allahu se ka pozitën e duhur apo. Ka kënaqë don Allahu në pozitë njerëz apo. Edhe në kuptim të ndikimit, edhe të frikës, edhe të dëshirave, edhe gjithë apo. Shumica edhe madje këtë mëkatet në zot apo vijnë për shkak të që sa apo. Pana për shkak pasaj më ka vënë për probleme praktike, mëkate praktike. Pse njëri bën zinë? Apo pse bën zinë? Pse epshi dominon besimin apo. Para në shirku është barazim, a një problem, para në kur bëhet dominim. Apo, për çfarë? Se me dominu imanin në atë moment, epshi kontrollohet. Po, për faktin se del pi kontrolle, kur del pi kontrolle, çka i bën? Nuk është funksional. Pozicioni i Zotit në zemrën tonë. Sa është funksional? Është jashtë funksioni. Që ata ka thënë pejgamberi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Nuk ndodh njëri me bëj zinë në kohën që bën zinë me musliman. Sa është e mundshme? Sa është kjo kuptim juridik? Që nuk është juridikisht sa musliman del pi fe. Jo, apo. Nuk është musliman funksional. Çka ne na vjen shumë. Don me aktivizu funksionet e imanit. E çfarë janë funksionet e imanit? Çto do të më thonë? Një nga funksionet kryesore, esenciale, bazike të imanit janë me të kallëzu kush është Zoti, kush je ti. Çka është kjo? Kur e kupton që ta, edhe funksionon që kjo, okay, na tani rahatëna. Ja Zoti është Zoti. As apsh, as njeri, as... Që të Allahu të bare këtare të nëzër, kur ka folë për këtu në i fësnot, dhe me thonë të kja, për shkemi ka fundi, inshallah, bindilla, nëse keni sabër dhe pak, inshallah. Allahu Gjellewala të nëzër, i thëtë sahabëve, parëna, sahabëve. Ja, ju e ledhine amenu, me njertet dhe minkum andini, ojë që keni besuar, kush e lëshon fejnë për juve. Që ju që keni besuar, ku ti ka folë Allah Gjallahu Ala? Sahabe, se kjo ajet ka zbit të konë sahabe gjallë. Me njertet dhe minkum andini, fësau fëje e ti lehu bi kaumin. Nëse ju e lëshon i fejnë, a dini ku kjo? Kjo është Medine, kjo është Mekë.
Mos 20 vjet po të nëse një fen. A kupton? Fa sawfa yati lahu bi qaumin. Allahu ka sjell të tjerë ata çka kanë apo. Cili është tipari kryesor që kanë me pas, mos me konta një syë që e shojnë fen. Yuhibbuhum yuhibbuna. Dashnia për Allahun te barata. Pse çështja e brendshme. Mallimi dhe Allah te barata. Kur e don Allahun më shumë ti. Shikoni tash në vëzër funksionimin e dashnisë. Na jetë, wallahi më qartë, veç meditoje. Ata Allahun e dojnë. Kur Allahun e dojnë, çka ndodh? Adhillatin 'alal mu'minin wa a'izzatin 'alal kafirin. Yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. 4. Allahun e dojnë, kjo është kurora 5, kjo është esenca. Kur Allahun e don, dashni që Allahu kërkon, kur dashnia është funksionale, ky njeri pastaj është ka shi vëllezër musliman modest, i afërt, i mëshirshëm, fal, apo nga se e ka të i kalu vetën dashnia për Allahun te bareka e ka bëqë me dashur atë që Allah don. Izzatin 'alal kafirin, janë krenar. Domthonë nuk kanë sytrambur fare, ka shi kundërshtarëve pa besimtarëve, madje edhe armiqtë që i kundërshtojnë ose i luftojnë. Kjo dashni pastaj ka lënë këtë funksion të këtij pozimi edhe në xhihad në rrugën e Allahut te bareka me këtë kuptimit të gjadit, të fjalës, të pasurisë, të angazhimit, të dijes, po madje edhe të konfortimit të armaturës nëse kërkon situata dhe përmbushën kërkesat vetare për këtë çështje, për me mbrojtë njëri atë që ka obligim me mbrojtje. Këtë kjo funksion në fund la yakhafuna lawmata la'im. Edhe nuk kanë frikë nga çfarë do qortimi, nga çfarë do kërcim piku do që vjen atë. Pse? Shikoj, kush do qoftë tash, apo është më i ulët, më i parëndësishëm për shkak se funksionon dashnia për Allahun te barekuta. Kur funksionon dashnia në zërafon, s'ka njëri më kurrë, si bën kurrë për shtypje. Kur fillon me të bëj për shtypje gjunahu, dije se ka filluar mos bëj për shtypje shpërlimit apo. Se s'ka mundësi atë. Çështoj njëri, s'ka mundësi më bëj dy javë për shtypje. S'ka mundësi. S'ka mundësi. Ai që domthon, e dini, ai që domthon s'ka mjaftueshmëri me gruan e tij, apo edhe s'është rahat i shon syt pastaj ku s'duhet apo. Ai që është i sinqert, është i mjaftueshëm, po flas kuptim edhe njerëzor pa të besimit apo. Edhe gruaja që ashtu që është apo. Pse më pas tradhti bashkëtorë. Në sens, ka arsye tjera, po në sens për shkak të arsye kryesore të raporteve të dëmtuara, të papërmbushjes së dy palëve mes vetave. Dashnia funksionon. Si nuk funksionon dashnia për vitet 30. Edhe në raport me Allahun te barekuta. Te Allahu te barekuta më ka të ka quajt e kemi mësuar 30. Ja ju amanu la takhunu Allah wa rasula fa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. O që keni besuar, mos e tradhoni Allahun e pejgamberin. E ta tradhoni përgjegjësinë që keni marrë që s'keni më rënë gjunave. Tradhti është kjo. Prandaj Allahu te barekuta më thonë që momentin kur ka edhe që antumul fuqara wallahu al-ghani. Ju jeni të varfër, ai është i pastër. Ju jeni të padijshëm, ai din. Ju jeni dopt, ai është i fortë. Sa të funksionon që ky dallim, të vëzër, ti e kontrollon. Shikojmë nga thotë, ama kjo vjen si pasojë njohurisë edhe drejtësisë. Isla përdon efektin e madhrimit të kontrolluar, të menaxhuar me njohuritë e duhur dhe drejtsinë e kërkuar, e që pastaj ushqehet me dashni edhe vepra të tjera të zemrës, e që mban në vazhdimsi distancën e dallimit krijesës edhe krijuesit. Kur që kjo është aktive, na çto bëjmë me aktivizu, pastaj them kjo është pjesë e dersit praktik, përgjigje praktike, kur që kjo aktivizohet, kur çto funksion besimtari me lenë Allah të manduar, do njëri është i kontrolluar dhe larg gjunave. Pastaj Ibn Qayyim rahimullah e fuqizon këtë dallim, thotë o min khasaisil ilahiyya, nga ato që Allah veçohet me to tani ka thënë, veçohet me këtë, veçohet me këtë, veçohet me këtë, për me e fuqizuar distancën dallimin. Këto janë shpjegime që na duhet të kaluam në kuptim ata thonë që me kaluar te pjesët e mbetura të librit, pastaj thotë Ibn Qayyim rahimullah se nga dallimet është kjo, nga dallimet është kjo, derisa të pranon çështjen e tauhidit. Edhe pastaj thotë Ibn Qayyim rahimullah tash pjesa e fundit thotë idha tabayana hadha, nëse kjo bëhet e qartë, që ta e para e dyta, thotë e kupton se
të qartësohet sekreti kryesor. Shikoj subhanallahu Ibn Qayyim që po na bën sekrete. Sekreti apo i mallënimit, sekreti i dashnit, sekreti i përjasimit, sekreti i rivalizimit apo. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, thotë nëse kjo qartësohet, aja e fundit, perdja e fundit, gjithu mu qartësu që është esenca e krejt, soj halakame të shkaktuar njerëz është su'udhan billah. Mendimi i keq për Allahun te barekuhu teala. Që ta Allahu xhalla wala i ka përmend, domethënë yarhamukallah. Banut e xhenemit për çfarë arsye? Ka thonë wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Kjo është për shkak të mendimit të keq për Allahun që keni pas. Prandaj që ky mendim ju ka poshnu edhe keni ndërtuar për këtë arsye. E para kësaj, çfarë mendimi ka pas? Çfarë mendimi ka pas për Allahun xhalla wala? Se Allahu xhalla wala nuk din për shumë çka bën njerëzit atë. S'ka funksionuar ata dia Allahut, s'ka funksionuar ata parasia për Allahut, s'ka funksionuar ata shënimi, s'ka funksionuar, ka qenë jo funksional. Prandaj mendimi i keq për Allah, mendimi i keq se Allahu te barekuhu teala e bën rastan gjallë, në rastan merr, në rastan afal Allah, këto mendime të pabazuara, këto këto bazë mendimit të keq për Allahun te barekuhu teala, mendimi se Allahu nuk e nimon pejgamberin, mendimi se Allahu nuk e nimon fen, mendimi se Allahu nuk e nimon devotshmit, nuk e nimon drejt, apo ka Allah me drejt apo shaj mirë me kondit, po smush me kond, mendimi keq për Allahun xhallahu ala, ka lënë të keqen, bëhet argat i të keqes, jo pse beson të keqen. Po thot me të mirë më bëu burr, kush as sim puna s'bën kur gjasan apo ky mendimi keq për Allahun te barekuhu teala. Ne pas mendimi për Allahun te barekuhu nuk lkunet apo. Shiko këtë ndërtim të graduar që Ibn Qayyim rahimullah e përmend, prandaj thot Ibn Qayyim rahimullah falau dhanantum kishte pas mendim mirë për Allahun xhallahu ala se Allahu din gjithçka, është i gjithfuqishëm kështu më radh, nuk kishte marrë në këtë situatë. Se Allahu xhallahu ala gjithçka, po gjithçka ndodh me lejen e tij, gjithçka. Nuk ka asgjë absolutisht, nuk do kurrë pa lejen e tij. Pa që kemë kon funksionale apo. Po në asnjë kafshat, asnjë frym se merr pa lejen e tij apo. Rrezik i tij është apo më shembull. Me pas që kjo me kon funksionale, jo me ditë, se çdo mos me ditë del pidinit apo ndonjëherë apo. S'po flas me ditë. Ja, a funksionon çka valla? A funksionon? Domthon a ka gjallëni jetë. Prandaj ne duhet me gjallëru kuptimet tona. Po nuk mund me gjallëru diçka që nuk ekziston. Prandaj fillimi është ndërtimi i kuptimeve dhe shtresimi i tyre dhe domthon cimentimi i tyre me fuqizu, pastaj aktivizimi. Kur çka bëhet? Me lejen Allah te barda ndërsa bëhet e qëndrueshme, andaj Ibn Qayyim rahimullah pastaj në detale të shumta, domthon sjell shembuj që ata të manifestimit të mendimit keq, edhe shumë probleme një që kanë si pasojë kësaj, edhe kalan tani Ibn Qayyim rahimullah mas defektit dhe sërimit të shirkut, çfarë kaosi bën mungesa e tauhidit apo dhe prezenca e shirkut, çfarë do forme, çfarë do sasie, pastaj sjell problemin e problemet tjera të vrasjes, e të zinas, e gjunave tjera të mëdha për treguese çështu kuptohet zinaja. Nga ky aspekt apo. Nga ky aspekt do të kuptohet zinat. Shikoj tash domosdoshmë vetëm me bën një dhëm për çarsim për në fund apo. Atë kena vuajt për shëmtimin e gjunave. Apo për shëmtimin e gjunave apo thon, gjunoi është tabiën, okay është apo po. Tash nga kjo perspektivë e kuptojmë se ajo ka shëmtimi i gjunave në raport me neve. Në raport me neve. Atë ke mësuar sa keq bën gjunave ty apo. Kjo është një perspektivë apo. Një perspektivë. Një perspektivë është me kuptu sa i bën, sa e dëmton gjunahu, ose sa shpërfaq gjunahu problemet me imanin që kjevën. Prandaj të vëllezër, është e pamundshme me bo gjuna njëri e mos të ketë në zemrën e tij diçka nga shirku. Jo në kuptim juridik, do thonë, a mushrik, jo mos ke kuptuar, jo apo. Po mungesa e tauhidit që është përvidh një frymë e shirkut, një frymë e dominimit që s'është me dominuar. E prandaj ka ardhur vrasja, ka ardhur zinaja, ka ardhur vjedhja, këtë problemet vijnë për shkak se këto aspekte nuk janë funksionale. Edhe pastaj më ka më shembull shumë i funksionizon gjitha këto, edhe pastaj vjet tek ajo që e komprend deri në kalum, masi që kjo ndërtohet e kjo bëhet, përmend tash edhe portat mbrojtëse të tërë kësaj që e ke ndërtuar. Që janë 4, që nëse dini që to me i mbrojt, edhe çështoj me ndërtuar vetveten, me lejen e Allahut mënduar, domthonë bëhet në gjendjet me e kontrollu gjithmonë situatën, edhe vetveten, edhe reagimin, ka shi çfarë do provokimi që vije, sot që të jetë joshës atraktiv i këndshëm e kështu me radhë.
Dhe kjo është pjesa që dashur personat me e trajtu me ju të ndërlozur, me ne Allahut vazhdojmë tutje se ende jemi në proces të ndërtimit edhe të fortifikimit që na mbron me lenin Allah nga sherrri i gjinohave, që çdo sherr njëjtë që është realisht buran prej gjinohave. Allah na forcoj besimin në zemrat tona, tauhidin, na e këndill mendjen me këto kuptime të duhura njohuri që realisht janë të drejta dhe sjellin drejtësi, duke filluar nga garantimi i drejtësisë për Allahun, e drejtë e Allahut tek robët e tij, e pastaj përmes garantimit të kësaj të drejtë të garantuar çdo drejtë tjetër që ka të bëjë me krijesat e Allahut te barekutaala, pavarësisht të çfarë lloji njerëz, kafsh, bim apo çka do qoftë, edhe na rujt Allahu xhallahu ala nga ndonjë formë e deformuar e mallnimit që mund të jetë mallnim në një aspekt, por mund të jetë shkretim me një aspekt tjetër, sigurisht se përmendëm shembull të kësaj në trajtimin e kaluar. Allah e shpërblet përmendjen me kaq për këtë pjesë. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.